Është mesele fikut e vjetër, sa është i vjetër feja islame, dhe debatin mes ulemavën, këtë qështë s'ka përfundu. Dikush për ulemavët e ehlisonet i mendon se sunet është me shku me dur, pasaj me gjuh. Dikush për ehlisonet i mendon se është me gjuh, pasaj me dur. Dhe këtë debat nuk përfundon. As une e s'pujme përfundu, më dhënë as ne hoqë tjetër i joni këtu në Kosovë, në Balkanë s'më në përfundu, se atje së përfundon. Shka së përfundon atje, ashtu së përfundon, më së dhëtë. Për shumë, une për veti mendoj konkretisht se sunet është me shku me dur. Dhe une jam bin se argumentet që i bin ulemat tjerë se me kom është sunet nuk qëndrojnë. Ma të fundet argumentet që janë me dur. Mirë për kanë herë, përparim kon 3 e 3 letë, me pa kilë, kemi shku me dur shumë anë, sësëm për shkojmë. Se për ndonë mua personalisht se kete kene nabuar dhe shku me dolazim obet. Dyherë mi janë shku i pantullet, të shku në sejsh dhe me dur. E ta shka ne njëri, po si është kuzimës këtë mësafir, po ka optur për din se i shku i pantullet, s'ka tjera me vejshë, ko është mi të vetë, s'ka gole. E dëtyrosh me shku me kom, e ki qartë. Edhe kështu ndodhë, po shumë ka nërë mund të kështë pëllazimin për qëtë të shku me gjoj, a unë nuk mëndë që e sunet, unë mëndë që e sunet me durë me shku, po për shkak, pa mundësujës shkaj me gjoj. Edhe a i mëndë se unë e këmdu mëndimin, edhe bashkë shku për këtë po këtë mabet me të vlazni, unë e se këmdu mëndimin, qëtë mëndimin ka po s'po muaj ka nërë. Edhe bilëm, ku shkëtë kënë jashtë, insistoj me shku me durë, mas mëndën që mati që e këmdu mëndimin. Edhe a i vërejt e shme, po kjo është, si kështë dhe është qështë që nuk mbyllët, dhe na gjematit vazhdimi shokve tonë më kemi të regu se dhe shkën me gjunë, dhe shkën me durë, kryesore është që me ndjekë argumentin dhe sonetit, kjo është me rëndësi. Mas më bo fanatik me ndimin tanë pa argument. Për dhezat ka ulema që të në kështu, edhe kështu ti vetë hoxën tanë, që ki matë afer, dhe që ti kontakt me te. Si të e që është në bërë, s'ke s'pe ishë punë, inshallah. Hoxha, mund, i këtejmë edhe një aktivitë që e hatëm lartë, se më do të qera atë si shkërë. Po. A më ndonë që pa qëllim më këmë shkurë taja? Ja, qërë, në qëllim. Qëllim e përnë më zbëna një më. Une, nëse dykush për shemë ndodhë që... Të të qatë, 4-4. A shemë o biti? Jo, problemi është këto dhe, tash saki këtu bitin. Problemi është se disa shpeshë gode kanë ngullin të treqat në numër. Dhe se kërët është puna edhe në nëzit natës, nuk e falen në të më thonë të arvijit. Për dhe qatë 4-4, për dhe kuptohë, po. Gjithu. Une djejshim nga Mitrovici e bisedu, une Shkupjam të bisedu gjatë tërri kësë jave, Për i bërë ishin në Oxha Krejme, atje edhe Oxha Fatmiri, Fatmir Latife, edhe thashu në përqes këtë si analist e mën edhe Oxha Orë, nëse kanë në vërretje me shtu, edhe më korrigju funi fundit, nëse... Këtu masimi gjemot me e vogët, për i bimë ma gjatë se kam dëshirë këtë me shqaruat në këtë qështje. Se më ndoj se ka një këtë shkuptim të gjemotin këtë lidhjeve. Unë personalisht më ndoj se 8 është sunet, si numër. Pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë kaq, dhe me pasdesh me bo ma shumë në formën si ka bo s'ka mujtë. Mirë po, kur kemi thonë e pa 20 vete se 8 reqatë është teravija sunet. Na si o gjallar, kemi mendu se gjemati ka me kuptu me sinën si kemi kuptu na. Se te që si numër bashkë me cilësin e bo sunetin të mamë. Se te që ka 2-3 faqe kur anë reqatë, bo të mamë sunet. Sot që ka po vërejmë, po flasu në përmaqëni, po besoj që edhe këto,
shkojnë gjematin të ravi, ku imam i lezën ka njëjet apo dy, nga dalë, ama njëjet apo dy, edhe i falë 20, sa adetje është shështone, në 8-4 të gjematin po dalë, po dalin 3-4 të gjamis, apo gjysë me gjamis. E të shune, po mendoj, po analizoj. Që do që dyrën, a jam për ime, për shkak sunetit dalin, apo për shkak që tjera, kur po nëllë më analizu edhe me po, po vërej, se në mesin atëve që dalë një njëzit që s'kanë mjekra heq. Njëzit që kanë patohet e gata. Njëzit që konsumojnë duhan. Po njëzit që ndërshë aveç të avavi falën. E dhe shpo menej, po nëllë më analizit, që këta ka ndalë për sunet tet, apo ka ndalë që është malet. Unë e s'po mujme kuptu që ka ndalë se për sunetit. Saj, asë një sen se ka me sunet. Unë po detyrimisht po dal në konkluzion se ai po del tetë se shkon marrë se gosen. Se para shoqë pyetje, nëse dikush po neve fal tetë ka tre faqe Kur'an. Ai kishim fal tetë, po vlas, s'po vlas për neve, po vlas për ata që dalin zakonisht. Ai kishim fal tetë apo katër që dalin apo dy edhe kishin dalë. Do me këtë do ta tham në sens se nefsi nuk e don ibadetin. Nefsi nuk e don ibadetin. Edhe për kështë ka gjithë që ka me pas me zgjedhë, mes pak edhe shumë, ka me zgjedhë që është pak. Pse nuk i do një ibadetim. E tash për kështë ka, na duhet më mësue me boj ibadet si është sunet, po jo vetëm në sasi, po edhe në cilësi. Pra të në dhe tjeva tash edhe në harë, o në alas kam dëgju debat me zgjematit tonë, si duhet me falë të ravinë. A shpesh kemi ndëgju debat sa duhet me falë të ravin. Në më vazhdimisht bot kemi apet. Gjë Ramazan bot, sa duhet me falë të ravin. A ma las kam ndëgju një për gjemat me thonë si duhet me falë të ravin. Se ku ta kuptim si, atë shumë let e kisa. Gjërim edhe kemi thonë edhe gjash në bodh janë, edhe katër janë bodh. E parë që do të këtojtë e kemi diskutu dhe cilësi. Po. Po flas për sot, po. Atëherë, shiko, edhe apet bëhet më apet kënë grupe të vogla, po flas për shumicin e gjematit, nuk po flas neve për neve, tash që në më i kuptim të, po shumicin e gjematit e ka keq kuptu këtë mesele, edhe ka kalu të prej meseles dhe më thonë të, se te që ka qenë me qëllim për me rritë cilësin, jo për me, u ka kuptu tash te që si numër detyrimisht, pa tjetë atjetë, so shumën si afar shpejt, afar ka dalë, afar ka një jetë, apo ka një faqe, te jetë veç du të mi falë. E këtu vjen e aspekti, kjo është aspekti fikor akademik, pasaj të aspekti pedagogik, i mesejtës së të ravis. Na duhet me eduku vetën me bëj ibadet. Edhe pratë për shumë të analizohet, si jemi një gjami që i fali imam 23 qate, edhe ti dalin gjysë me gjami 23 qate, ti që i rënë gjami, qëka ki qef me bëma shumë, me dal apo me nejtë? Ma letë edhe ma shumë ki qef me dalë, sa me nejtë. Ti vërën e të kontë dhe veja, ti veç për një të nefësit ta. Për po të rëbije nefësin, apëte. Edhe për këtë shkak, nuk do më ndohet, elhamdo e gjamin t'ju i keni heket problem, do që keni teqin si numër, do më se imami e falë që ashtu ne. Duhet me, gjusën faqe, do më dhe me 8 reqat, unë e përse dhe që është pak. Si rezim. Se për bërë baraba, si një zë teqin, për bërë baraba. Jo, po, se edhin në argumente që flasin për në mënyrë se si ka falë Selefi, minimum ka qenë ma e buta 30 ajete për një reqat, ma e buta 30 ajete, a që ka lezu shpejt, a që ka lezu mes të dërish 25, a që ka lezu nga da 20 ajete, në më thonë minimum i lezu në reqat. Kjo është në kone në omire, 30 ajete, ku ka vohë u bejnë edhe e mu se shë imam 30 ajete, më një, 30 ajete janë, minimum janë 3 faqe. A ka mundësi deri 4 me dorë, se ju e dini se jo xhajet i kompleta, jo xhafo që ka vetë ajete. Do uni ka 7 8 ajete, 5 ajete, 6 ajete, 8, ka mundësi 12 një ama, do më mes atë ka 4 faqe Kur'an. Ti vonë sa do më thon, 4 faqe Kur'an në veçat me lezu. Kjo, nëse ajë të them 2 na, them 1 përsëri. Për me e rrit cilësinë e lezimit edhe masi kemi po kështu numrin. Për nëse ndos, për shembull tash namazin natës, imami ka falë tarawih 8, e ti tash don me falë namaz natë. Kisha këshilluar për praktikisht, ti falë Yasin me imamin mëse fal tarawih. Kur të vish namaz natë, i fal 8 plota edhe vitrën edhe përfundon me imamin. Për me ik muhabet se çka ndodh kur i falti 4 edhe dash me xhamatit, ti ja kemë net, ja kemë shku. Nëse rri kemë bë muhabet. Kemi përmu tjetë, nëse shkon, ta mos ka problem. Ama zakonisht në rrinë. E për kështë shkëm nëse dhena në me zbatu edhe më në teqin, atëre ti mëse falë me imamin asë një reqatë në të ravi,
Lena ketë për namaznate, kur vishja dhe fal me imamin namaznate, teta nuk i problem, për xhamin mas me kriju dhe më thonë të lovi edhe e shumë. Praktikisht bërë ka gjithë faqe, do dhënë të avijë, praktikisht. Dhe sa dhe dishin e fundet i falin 4 qatë, se nga kënë kuptu edhe e numërin edhe cilësin. A realiteti ka ndryshu, do dhënë Gjakov, sa dihonë të Kosovës, ka ndryshu cilësia. Sigurisht, shumë ka ndryshu, alhamdulillah, shumë, po. Edhe u rritë nga kënë kuptu edhe cilësin edhe numërin. Se dhe numërin e do dhënë Ndesa natën, i falim të thonë 4 qatë me për auzë, do më thonë se tash është natë është kurë. Se për parë, për 3 vite më dojë i falë 8 qatë. Po tash që është natë është kurë, atër 1 orë i bëjmë i badet. Saksisht, 3 faqe, ose 2 faqe gjysë, ose 10 faqe 4 qatë. Që kjo është praktika që kemë bërë një vjetë të fundit. Po jo, ma vete, po, ani, tash për aqe me te që si numër, pa tjetër që zdojnë me te prua, Mustafar, të ravi hiq. Me imam. Po nuk i falë, imamit 4 qatë i falë, në natër. Në natër, 4 i falë? Edhe 4, po me lezër 4. Përse dhe 4, 4 mas e 4. Mas e 4 djetë, unë e nuk e falë. Për gjatë dhe më thonë, nëse i falin të avët ditësin e fundit plus 4, a hi një gjuna për Allah. E bëjo, po. Unë gjuna të njash më dojë. Për gjuna, në seksir dhe të kështë gjuna. Ja, gjuna së është sigurisht. Po problematik se këta i falin 4, na falin 9, të vi E këtë i qënë pinë kafe. Në më të kërë me plëcu që të anë... Jo, meselja është të mundë, ju e dini, devati edhe kjo meselja është për debat, meselja dhe suze që e filloj meselin e bëshku me ruku ose me dora me gjojnë. Punë e teqit edhe nizeqit, ose teqit edhe pa numër, është gjithashtu debat i gjojnë. Edhe këtu zban me mshek, onë përveti me në që teqin unë, pra dhe filloj shumë më vetin. Mi po nuk e bëj gabimtar tjetrin për ogjallarve dhe për gjemotit që mendoj se ma shumë me folë. Po një në hoqë me folë gabimtar që tashtë? Jo, jo, veç pak, a nuk bon gabim parim. Bon gabim realizimin e parimit. Jo, se kjo është meseda që s'mund me thonë ti, a që do të jetë ka gabuaj, s'mundet. Jo, nësë me folë. Se kjo është meseda që kanë thonë në lematë për para neshë, nuk kemi natë të tri që e dhejmë. Mi po nëse unë i fali tëtë, nëse dukush do mi falë ma shumë, A këtën, unë së mujme në datë me falë ma shumë. Qëka është e mua bejti? Edhe tash, nëse ndodhë, qëka është, nëse, kanë herë problemet janë në praktikë, nuk janë teori. Se regullat teorike, mirë mi veshë, unë i fali 8, ti fali 20, unë do më dhënë, i fali 8, e si ti fali 20, vazhdojnë së prishpunë. Ku ndodhë problemin praktikë? Qëka ku është për problemin praktikë? Ajo që neve në ndodhë në shumë raste si gjemat të ri, me një gjemat pak që është, ma e vide se na po me në ndryshë si na ndo mesele. Jo vetëm të rarik, dhe jashtë të rarikis, për shumë flasë për shkollë, po edhe në Prishtinë, edhe në Mitrovice, edhe në Gjamija tjera, kur na e falin fazin edhe dalin për Gjamija. Nuk është bidat me falë sunetin Gjami. Ma mirë është me falë shpia, ma banë me falë në Gjami. Nuk është bidat me bodhikri në Gjami mas fazit, mas me dalë hiqë. Mi për shka ndodhë, zakonisht prakë se shumicis gjematit është që si të falet fazi trive, me dalë për gjamije. E ta shku dhe për gjamije, as dhikër bëm, as ta mas falë. Ky që është majena, bëm dhikër ose falë namaz. Me sunet, apo sunet, së është më lansim, nësi a i bëm një badet. Ti ku dhe jashtë, a i pengati që është majena, shumë herë ndodhë që ti që i jashtë, i pengati që është majena. E ta shë, që ki bo një sunet, mi bëndjiri koj ki bo një mikro. Se ki e ke pengu vlaun tanë një badetin e vetë. Edhe këtë prakë që 7-18 vjetë, 20 vjetë që jemi, na e kemi këtë probleme dhe unë vazhdimisht, kam të rekë vëri vlasnive, edhe vazhdimisht këtë kam e. Edhe shumë që ma të pjaqë mu si hoqë shko, më kanë thonë, po zhjove, në li pak, se për një me, në kanë dole neve, për shumë tash, ti delë për, ki me të për shumë në gjami më rejna, kanë dole që ma të i pifazit jashtë, ma bejti jashtë zhurmë. Ti më rejna i për ndë gjënë, unë, për kuptonë edhe se, a i plakus për mes pas ka thaj që koragu i ka, se për në shumë për bëtë gjumë jashtë. E të shqy kjo është e problem që ka mundësi mundësi edhe namaznate, E të shtu është problemet praktik, nuk ka lidhe asë me teqin, asë me nëzishin. Problemi është se si na më smetengu atë që i falët. Edhe si na me realizu atë që me nëfë që është ma e mira. Kjo është ma vetë teknikë, nuk është ma vetë, dhe më thonë, praktikë dhe teknikë, nuk është ma vetë teorikë. Dhe. Se teorimi marrë vesh, kjo është në regull, kjo është në regull. A më kur vire ku në me realizu atë erët, më dështë të apërfemë më ndodhë që one që i fali 8 vetëm, i ku fali 4 me imamin, edhe i fali 4 që tash, edhe a i nëse imami vazhdo me fali ma shumë, i pengoj namaziu tjetër ose duke bëu mohabet ose duke edhe Kur'an me lexuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam la yajharu ba'dukum ala ba'din bil Kur'an mos e vetë njerëz nuk lexojnë Kur'an që ti pengon tjetrit me Kur'an jo me mohabet thjesht e këtu është ai problemi në mendoj që kjo është një problem se to saksë për problemin tonë po thonë thotën s'është problem hoxha duke na dhënë një kod saksisht drejt
edhe na kemi drejt, po problemi është se kur dalim na shumica shëbohet vjetër, në dhonë mesin shumë pak. Mi pëse se vëndi ju mësë me falë iqë të ravi për shumë? Po vitë disa plecë që këtë duhet këmi përbojt disa regullës dhe asistamë. Po dhe jo, tamam. Edhe mune të këtë bomë me, të këmë bomë me, se këmë bomë me ramore të lo. Mas ne edhe problemi se gjimati këtë atë një që falin kartetë, se s'kanë këmë fletë. Probleme se s'mu mje falë, se ne edhe kartetë e falin natën, po pak natën e imi këna. Këtë kallë zëve. Edhe disa gjemate dhe do kate, më ndi cuci ose për shumë i marim në këta tjerë, me bunja gjemate, se plec, ose më zonë i kec, se ku dojnë në një me të denë pak, me të vetëm ose me gjithë sfarë. Sot, mëse na në qyshë për një rojnë hozirë, apëtë në qërë për një të jetë seksishtë. A të dojnë në katër, se e katër në me të gjysa bjysë. Me të shumë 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 shumë. Këta që i folin kërë gotë, ku t'i kësha përri. Ska ka të shyre, më s'ka të shyre. Ju për tërë se gjysa e neve që i folin ka kotër, gjysa i folin kotët e pora në oqen, gjysa rinë ti kotër. Këtër e klasin e fundit, më s'ka të shyre. Gjeni një gjotë, e për këtë që për këtë mund për që ke shkak, onë thash... Në hoqë a përdojnë, bidatë e përdojnë, shako. Në një më të njësë dhja që po në shkërtojnë. Kotra mazgjatsie, kotra natë. E, si, e. Në të reqatë natë, në mazë natë është kjo. Hoqë a problemi është ato të shkërtojnë, pa u zanë. E, hoqë a problemi është ato të shkërtojnë, pa u zanë. E, hoqë a nuk në animojnë me zhjetë problemin. Ju bashkë këshilë i gjamisë, edhe hoqëja do të në gjithë bashkë një karalë një apullë që me qenë në mëdhonë përket i pashtashëm. Se nasë jajalohë misafirë, qëka të që themi, mënë nuk vazhjetin problemin. Unë të azohë përshemë kam insistue që falit tash me qasinë, ma se në falit 8 përshemë në mëznatë, ose kundër ta falit që tash edhe mjafton në lajë se funi fundit nuk është pati dhe mu që këtë natër, me folë namazë, që është namazë për me ikë dhëmë dhe muhabeteve, po na qëka të që themi, ju inim problem. Ju zgjën e vetë mes juve se na, dhëmë, që atë është këtë muhabeti, qëka, ju këtë i dini muhabeti, nuk është e rejti qëka. E dini se te që i dhëmë dhëmë kohë lema që i dhëmë që është kusht, e dini që i kohë lema që i dhëmë bëndë dhe ma shumë, këtë muhabeti dini, nuk është si dini. Muhabeti është qysh me gjithë një rrugë praktike për këtë me këtë kënaqë. Po ka shpëtirë, nuk është amin me rotla, si ka vunë asë atin hoqa, po... Nuk ka problem, asë pak më morë vetë, po këtë problemi, se këta e ndimi vetën, që se dalin mas katërve, e hoqa vazhdan e ndimi vetën, pa mongu, për shak se e amenë se më ka thonë, fa në nësa fali imamin. E tash që aty e upin qatë që problem, se për ndryshe... A dojnë nga të regonë një njësën që e bëjtë si vjetë vetë për veti? A dhe pas e vëtë të duke, ka e mi fa vitë për temë. Ja, dhe të ishë në fundën në mësualit. Unë e dojnë të regonë një njësën që e bëjtë për veti, këtë vetë, që zdo më thonë që ju me vu, unë e për veti me në që është të sunat, ama se jam tësh me vazive në gjemit bëshnëve më i legjot, i fali me imamin 20, e dinim se për dy arsye. Një për me ja, ull nefësit tënë, egon që me detyru me po i vadet shumë, e di pse, se na kur farmi namaznate e ashtë Ramazonit. Veç për i nati nefësit tënë, se nefësit tënë, se do namazin me fali edhe 20, a më në që është sunat 8. Edhe dyte përshka ke imami, se namazi me imamin deri në fund, shkot namaz gjithë natë. Edhe, alhamdulillah, Allah, do më thonë, nuk më ikë. Veç për këtë shkak, pëse nefës jem, do më thonë, unë e shop vetë, ku dalin gjemati, nefës jem, kësen dalë edhe une. A unë i thamë nefësit tem, t'i kemi me në gjamin, që të prej nati. Për më të rbije me dhunë nefësin tem, a unë me do që sënet është të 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 unë e fali 8, nuk e fali 20, unë e fali ka datë, ka një faqe, ka 2, kush do me njët, nej, kush në kënë, hecë, dhe. A unë të ashtë qëmi, mëma, ati jam, do më në vesh ligjeru, se ati edhe të ashtë normal që pak edhe për shakë që motit se ka qef me konë hoxat e rinfon, ama mas shumë të shikjo është. Nefësi jam, se kur këse nefësi jam e dalë, një thamë nefësi tem, rrimë më rinatë, të ashtë. Vesh për në botë të rbije vetën të eme. Shumë gjavija Gjakov nuk është problemat të të qanë, këtë e falë. Alhamdulillah, shumë mirë. Mire ma i Orhoni tha, shef tha ju, shku për ka një sunetje, tha këtëva ka shku juve, po dhe shë alhamdulillah, s'ka lidhe. Se se cilë veri ka ato performansat e vete. Dë në atër, du në këtu. Vinë edhe gjami sofer, dy gjami e bunë, këte shumë i qërë vinë, të tash. Se më fashëm gjami sofer, po në gjami e bëjshëm. E që kemë të një imamin vetën, se edhe njëra ka bërë gosë, pa këtë në skutujme... Mëse bëni të marrë këtë, bëne sa, s'ka është ma mirë për gjithë.
Po don nuk prish punën se ju e merrni vetë fat tjetër ti hoxhës e ka ti e dini, por shumë në mendoj ti ta mkojë dot shumë hoxhë ton që mendon që 20 më fort. Ka shumë hoxhë ton. Pa numër, nuk e di. Po, shumë, po. Po të me të ama edhe 20 që domun janë çat pa numrin edhe. Edhe kjo që nuk prish mund kanë me marrë atë, nuk ka shumë problem ajo. Merë si është që ju keni arrit një sunet të madhë, kështë që është puna. Kanë në kemi qëfë normalisht, se njëri ka qëfë si është ma e mira e mund shumë në bo. Mi përtimi të vetëshëm se jo që duja kena marrit maksimumin e të mirës mund shme. Ju keni bo shumë ndryshime, unë e pozit ati në vëzime të uniku që kanë këtune, vazhash. Dhe që këmë orën e pa 17 vetë dhe ke gjami, si o konë, kështë që është bu. Kjo është ndryshim shumë i ma, bilëm këse një vla, i këtë tha akon, depo tha akon. Depo, gjami që këna pas, i këtojtë më beti vorëve, e ta shka atë muna, alhamdura, ketë atë problemi janë në eliminu. E ta shpjus imamin, dhe më thonë mesunet, gjemati mesunet, e ta shpëtu pun të vukëta më se këshinë shumë shumë. Ka përcenë, alhamdurillah Allah, se ka bo, dhe mund, ju veç këtë gjami e juve, po 4 gjami e këto i fani 8-4, kjo është për një me shumë punë madhe, se shkup se ne bëjmë na. Dhe të me thonë se ne bëjmë, se ne kemi presion traditave më të mëse se ju, apëton. E ju kemi nivoni punë të madhe që, ama, dash duhet me insistu na, ku e kemi arrit, sa, dhe më thonë sasin, të insistojnë me cilësin. Që kadar, kadar të edukohemi, të bëjmë tërbije në ibadet, edhe, atë që thash dhe më, na kemi shumë një që s'valin heq. Ata si të vitë është gjami, ta mushim gjami dhe më thonë, që këto gjami ato në të gjitha, për gjdo namaz më konë bushuna. Edhe të këtë herë ka 8 edhe ka 20, për si më zjezi imami vete, apëtet. Se dhe ne shku, për me të dalin gjysma, po dhe gjysma jetë edhe gjysma shumë. Edhe në këta shash, për shemull, alhamdulillah, është shumë. Po, e pra që ka këtë thotë, që këtë mesejnë, mëse zgatë në shumë, shumë me zvete që është ma mirë, si është ma botë, si është ma e përbashka, që është zvete, inshallah, nuk është nëjë problem, se këna kina bo shumë, alhamdulillah. Në për pak ko kina bo shumë ndryshimet moja që 500 vjetë janë mjëllë të vunë. Në për 20 vjetë kemi bo, që ka të më thone, ajo është revolucion i madhë. E ta shka energjin të onë duhet me konstitu jashtë të gjamis. Edhe unë mendoj se kjo është një temë shumë e rëndësishme që na vazhdimisht duhet me prek, që tash. Na duhet, alhamdulillah, Allah në ka dhonë mundësi, ju e dini shumë mirë për para vishmi në për oda më është mi dirëse. Këti e dini, do më kushë gjemë atë maj vjetëve, këtë ma bërë. Së kishmi as liber, as kaset, as kastfon, së kishmi film, diktafon me inqizu, së kishmi, kur nisen? Edhe u deshke më umlerë me bu ma betë, edhe gëzimi ma, më kërë një hoqë, ti s'kipon në hoqë të hajrit, këtë qytetin tanë, jo në malën tonë. Këtë të janë kalur, alhamdulillah. Sëtë në raonë Allah, shumë bërë që shumë të mira. Farë që asaj punës që kena bo që atërë me qëto vëshësit e tona, me qëtë vafnin tonë, se të allo në ka qërë ketë, më në menë vazhin, në ka qërë ketë, edhe dinë edhe dënjonë, për vëllohë, alhamdulillah, që gjithë vazhin, kushë më vjetëm në njifë me zveti, si mi konë para 15 vite, në 20 si mi sotë. Me ka qërë allo të naonë, edhe dinë edhe dënjonë në ka qërë. Mi për kanë herë, kanë herë, në qëka kanë frikë, kanë herë ndoshta që tashku në ka qërë Allahu, nuk jemi falenderuës edhe nuk po e shfryzojmë sa duhet që atë mishë në kanë Allahu, e kanë frikë se nëse ku në marë e kina mirop i shmanë, po kamë qenë duhet. O, të dhe një problem vjenë. Në vëndë përgjësështë, në vëndë këpovimu sa ferë, në vëndë këpovimu sa ferë, po duhet një gostitë. Po këpo dalë, po dalim, ku ka vendat alkoholit. Dhe në ato vendat ma të bukra që janë, janë vendat alkoholit. Po dhe me hoqë të mbaje të vëzgjë e sene, po bërëngosë, po tjeshtë në e më gritë me Allah në zëzëllë. Të rujtë Allah në zëzëllë. Jo, tash, mësër që kjo, pak, qështë e spikon? Dhe me dhëtë është pak një luksus që fatkesish kejtë për kina me lakë dhe ogjelarë dhe gjemot, që unë më ndërë është ma mirë me këthin në origjinë, më dhe më na për shpia. Mi i këthi mësafet, ma mire se në përdokole. A ka vendet që s'pa alkohol, atë pëse s'është lukë si bashkë? Ose me ikë atyve qanë, atyve vendeve qanë me alkohol, se mesela fikore e vendit ku ka alkohol është ka, dhe më dhështë. Shemur ty, beki e orë, edhe hoqë i makë, se s'pimoj mështë. Po dhe po. Edhe të fëtë ka me ty dhe krejtë, po shko deqë të mundi deqë, edhe mune, po shemë po për alkohol. Po atë natë, atë vjetë pa vjetë, ku këtë natë e kafe atë? No, edhe të shë, i thëmë, të pishë. I thëmë një vlaqë që shtë që dhëtë, po që farë të taj, po është harmi, unë i thëmë po, së me në thëmë jo. A e kanë ty po. Atë në shumë pak e kemë hukat të... Po që në hamë dhe, për shemë, unë e majmen, kur këtë natë par vjetë, Ramazan, të pishë atë. Atë veç kina bozë, a mi së të kina gjemi, alhamdulillah, rrim qëmë.
A kohë në Balkan, pasi çeria sama. Alhamdulillah, po duhet më ikë, domun detyrimisht duhet më ikë vendeve. Për se ka kjo, mesela fikore, ka xhilaf të ulemat. A lëvetët më kanë nëse rrit në vendin ku ka alkol, ti apo në vendin përgjithësi ku ka alkol. Nëse kjo është mesela tjetër. Po aspekti tjetër që mendoj se është më rëndësi për ne, është që na duhet më bojkotuar ato vende për me detyrim musliman me krijuar alternativa. Se nëse na nuk i bojkotojmë këto vende, nuk krijojmë alternativa. E pra duhet me mas me shku në ato vene, edhe mu mjaftojmë ato që i kemi, edhe pse janë ma modeste, vetëm se vetëm dhe më thonë mas me i detyru muslimat me bo alternativa, dhe veç kam bo për shumë Prishtin, ka dytë lëkare, sa e dune që janë pa alkohol, ose ma shumë, o ma luksuze dhe më thonë dhe shta. Edhe alhamdulillah shku veç kam fillu dhe më thonë lasnja me bo, edhe kjo kam e detyru dhe më thonë njëzit me bo vene pa alkohol që Kosova është pak ma vështirë, normalisht alkoholi shumë konsumohet, fatkesish shumë, normalisht ma shumë se ujë ndështë, edhe është përme shumë vështirë, ama na mujna këta këtar, do mëllë të bojtë, do mëllë të bojtë. Shumë probleme, jo, shumë në nësirë është, shumë në nësirë. Shumë shafirë, shafirë, shafirë. Jo, do pitje. Shafirë, shafirë, kërë kërë, shumë shafirë. Jo, që kjo është normalisht, ajo mesela që me anis me marë islamë me që djarë gjamis. Pse, me që to do më thënë, nëse na fillojnë a qëllën në lokalit tona, që po dhjënë, i zavënësojmë, nëveç, ja këna fillu me dollë djarë gjamis. Edhe po mdovit që ke shkon shumë e fryqme nëse i shbo për shkak se në plët të roje, të shqiptare, të vendë, të shumë po mërën gjemati me njërën me tjetër. Që është, nuk është e hjeshme. Po jo, është e damshme. Që ishtë dashtë, dhe më thonë, pa tjetër me anis me dollë, Më s'ku marrë me vetë vetën, me në alojë, po më marrë tash edhe me tjerë. Se ka marrë po një falë që jena mush, na, po ku jenë tjerë, ku i kena vlazni, ku i kena akrabat, ku i kena këto që i shdo është ata tash mja njësë pak një pru ka gjamija. Atëre, më këshëm pasë shumë kërët më marrë me njënë me tjerë, e më muha vete, e më më stëmë tash me hi me gjithë vete, me pëtërë e zezër. Po ishim dalë dhe më thonë që ishim talë dhe botu pak ngrishe për jashtit, nësa na si musliman ishë dashë me po alternativa tona që ishë mi krijuar. Si për ushimet halal, si për venet halal, etjera, etjera, të më thonë këmë dhe. Po, ma këtë mund, së shpiti kështë më konsultim, ma beti përgjithëm që gajle brengë që na gjithë kanë, po dhe... Na këmë dojnë për pasëqeri dhe në bërnë më tërë, në bërnë di këtë vaznja pasëqeri. Duhon kem pas ndekim të ata, pozitiv. Po, po. Duhon jemi integruar në shëshnim, jo na, po ta e integruar të nga. Po. Nuk jem shumë në ata, edhe njës ka nërën gjami, ose ka bojnë e zëtësat, ose në një moshën, ka bojnë e gjëmohën. Ta shpa nga kem kryo 10 mjë këtë në gjami. Edhe kem bo mëndë që vazhdim është në majtë këto, po. Jo. Jo. Ora do të them, shkoj ku përmendni mëjes se ne gjësh domethën me biznes mirë gjatë kohë dhe alhamdulillah din pjesa e njohim ne që domon është biznesmen edhe është pjesë e xhamatit. Alhamdulillah, kjo është një mik kollavdhi tjetër ngjashëm, po domon tash ne gjë këtë fol. Ne kemi domon dy probleme. Një e kemi problemin e mungesës alternativave, edhe kur e bëjmë pastaj nuk e bëjmë kualitet. Unë mendoj kjo është shumë e rëndësishme. Ti për me punë klient jo fetar në objektin tënd, objekti duhet të më kon konkurrent me domo objektet e tjera. Nëse s'është konkurrent, ti kur çoskë po përsëri e mbyll në llojin tënd. Po çfarë është problem tjetër tani? Për shembull ti e bën, po në farë formë një të heshtër bojkotohesh prej gjemati. Kjo është problem shumë i madhë. Për shumë shumë i madhë se i pari, fakt është po. Se vedia jo do më thonë se gjemati nuk është e në atë nivel që unë mi hargju parat e të një vlau muslimat. Prishtin kena për shumë mishtore, ku kena gjina që në vlaznia tonë, kena mbëltore, kena pizzeri, kena bare, ku jenë pa alkohol, qanë e një për shka. Sa na i frekuentojmë ato, sa na shkojmë ato. Me i kena thot ashtë mëstina ta shka literatura. Ka qenë Albislami, ka qenë disa sene. So na i kena ble ato veç pse është e muslimanve. Pa atë, do të edhe na ime idejën e ka në mirë, do të me u kombinu ajo. Do të me u kombinu. Mes asoj që na me i frekventu vendet ku s'ka mangësit vetare, po shemull, ose janë mangësit minimore, po shemull puna e pasiqeris, normal, mbetet muzika si problem, ajo. Mirpo shumë problem ma i vogël se sa puna e, se muzika, ju e dini, ka dëgjim, të rastishëm e ka ndëgjim me qëllim. Ndëgjimi i rastishëm i muzikës nuk t'ik askon. Edhe në rrugë nuk t'ik. Kjo që edhe në atë lokal kur jenë edhe se ki bilibile na musliman edhe nuk e ndëgjim bilim. Ajo bon zhurë t'i asjat i pari, ajo për ti nuk është, nuk i përgjësi për te. Ndëgjimi i vëmeqën kur ti me qëllim
nalësh më ndëgju, për shonë më ndëgju, atër ti e ki më kallë, që ka ndodhë me pejgamberin, ka që duke ecë, i ka ndëgju, i ka lotë fikë, nëse se kjo është ka qenë, Allah ka dashë me mbrojt pejgamberin, me dhe ma shumë se, Allah dhe Shia Alboni, Rahimullah, e tregon këtë dalimin, ka dëgjim me qëllim, ka dëgjim të asishëm. Dëgjim e se nuk i ti më katë për te. Në më është alkoholi është më katë ma i masë, sepse ajo fatkesishtu edhe konsumohet shumë, dhe më thonë. Edhe për atë qërë, dhe më në brekotimi, vendem alkohol është një falloj edhe mesaj një porosie që e shka një të bu. Po kombinim du të me bu. Mes asaj që na me nejtë objekte tonë, edhe asaj na me vizitu njëzit tjerë. Sikur se ajo ka me shku në një natyrshme, edhe kjo është shumë me rëndësi me përmend. Nuk duhet na me improvizu, do më thonë, veprimet tona. Por le të shkojnë në mënyrë të natyrshme, se natyra, zhvillimi normal të xhamatit ka me kriju vet gjërat. Sikur se ka ndodhur, për shembull, na maharat, kush është privatim e ma tjetër, shumë se ne i kemi bisedu, i kemi planifiku, i kemi angru, ku kemi fillu me jetu, kanë shku punë tona në atë shtratin e ujit jetës. Nëse nuk keni dalë kështu me ngjë me këtë punë, ama jeta ka qenë, po alhamdulillah edhe pja asaj ti mundesh me shërbim fen dhe me shërbim domethën vendin tan. Edhe punën e këtyre alternativave fetare, halal domethën vendeve, le të shkojmë në natyrshme, se çdo improvizim i dëmton ato. Edhe na këtu kemi probleme pak për shembull te improvizimi i projekteve, ato ku nuk dalin cilësi, pastaj se tash atë musliman po krijon një falë aristokracie. Edhe normalisht tash për shembull njëri ka qef pasi që po haqe, po arre, kam qef margjën vend të mirë. Me më plësu mu dhe më dhe qatë qef, se më për qef shefe, për zorë shpihune, për pëse që kanë t'in lëka, për qef, nuk shumë pizorit, ku kështë nuk shumë pizorit. Dhe më si shkon për qef, për më qefin në shkojnë vend si duhet. Këture në kemi problem, se muslimat ka nëherë dhe më në ka piket anë dhe gabime, dhe më ndonë me improvizu dhe me e përdor dhe më në qatë mekanizmi që përmen një që është shumë e urtë dhe shumë e shnosh, dhe vinë gjematit e une, po ty së më ofron kur gjonë. A dhe unë pëse të vitë ti? Unë e vitë ti, edhe jam i ka shemë, unë, amë ti ofron të shkëpër. Për qatë pare që të e ti ofron ma qatë që me e pa i gjahilit, ti së më ofron qatë. Edhe është ti ma automatizim, po më përzenë mu si klientil. Në në tjetër, edhe ajo që thar një gjithë, edhe ajo që ndronë, se shpesh e bon një musliman, po ti bëjnë këto është mi vetë, lojit tanë dhe më dhonë, edhe kjo është dëmshme. Pse, se unë e mendoj se, si kur si jeti një biznis ma mirë se une, se e përjetoni, kanë herë dhe më dhonë, biznis klima ta imponon më morë, diçka që se ashtë të shkumena më morë me te. Edhe këtu jetë afetore jema ka me na imponu, do zhvillime të reja për të cilë është asë kemi mendu. Na kena probleme matë mojë se këto këta shikosh, problemin edukimit fëmijëve tonë. Në përshemot që këna konë për para 15 viteve, 17 viteve në qëto vende, në kursi në bëma betin e shkollave. A që në ka shku menjët, në ka posë këtën e gjamitave, së këna posë më ufarë, se këshku në gjamit ka posë në për gjamit, ka në të shka lipë këtu, të ditë për këtu, hup. Me për që tash në këtë në vëpër, që fëmijët e tomës që apuritën, në këna probleme, ma të mërë se shme ku kima onë mërë të luksus, një darë, një kafe kemi vinë, në këna probleme, ku kina me e rritë fëmijën tonë. Një fëmijë jonë më rritë që këta ambjente të mund qëtë shkolla me kësi probleme, tja probleme ma të mëlluja. Edhe projekte normalisht edhe ma të randa, gjithashtu. Mirë po, edhe këj projekt ka marrë, ka më në imponu edhe, kina marrë dhe ka marrë dita që ketë kina me thonë, ej, unë jam për që këtë projekt. Për shumë kam i të ufrën edhe të projekte. Për tyve kam i që shkolla, kemë thonë shkolla. Shumë i që kam i këtu shkolla. Pse se veshë më fëmijë të tonë, por rritën, edhe në përshorën që a shkolla, ka këtu. Pse më, është e barabat si për tjarë si për vajzë, ama zakonisht këtë punë e vajzës pak edhe dy herë, dhe më thonë se, po ki frikë edhe ma shumë. Vyrët Abdurrahman, dhe. Edhe, ajo është për mbjetes, ma nuk është për puna e kafës këmi me pi, është për mbjetes, a ka me dmet një gjatë fetara, a s'ka me met. Ama që, një rast e tjilë, dhe më thonë për një institucion parashkollor, Prishti, ka qenë i pari institucion parashkollor, institucion për 3 vite, që kanë posë njërës tonë. Një për që kanë dohë? Kanë hizitu muslimat në shkullatë? I kanë cuf, tjetër këmi kanë cuf një. Pa mas të se u kohë, i vetë një kohë për 3 vite, zëllu e ka posë për 1 vite. Kërënore kanë po për Ministrinë Starësimin, për 3 vite e kanë jafë licenzën se shumë perfekt zë gjohë. Kanë hizitu një shkullatë njërës, e nuk kanë plëtë edhe si kanë cuf, plëtë edhe kanë bohë, të panë dronë, ati institucionit. Që tu është të më thonë, apet po këthejmë të e vedia jo. Te vedia jon për me ofru shërbimin, po te vedia jon me konsumu shërbimin. Te dyja të vëllon para mungojnë shumë. Në këtë drejtim të vëllon shumë pak të punohet se shumë të ja kena të vëllon. Ka kanu aja ku kërë janë marë brana lojë. I shash në akudu me dalë. Për ndryshe, neve veç kena me shku më rampa nëse nuk dalë. Tani, shkolla tjetër veç po shpresohet që do fillojmë shtator.
ata vlogët e Amerikës që kanë bën. Mi po çka ndodh domethënë? Sa na po jem gatshëm do thotë po thonë në fillimet e një biznesi dikujt, ndoshta me hijë pak më keq, po me shkujtaj. Po, po. Po unë mendoj, se ajo do të më qenë prioritet. Unë për Prishtinë shumë 4 vjet, 5 vjet e fundit, shpesh e ka ardhur muhabeti i projekteve për Prishtinë, konkretisht me do të xhamatit që janë më aktiv ose pej më aktiv. Ma kam përmend vazhdimisht në si projekt shkollë. Edhe kam thonë shumë vëllezër, se do të më bë punë, që kimera, ki entuziazëm, bën shkollë. Mirë, po ata nuk i hinë, se normalisht kanë qef punë ma të leta, edhe jo. Edhe ki projekti kësa shkollës, si më vëllezër, në bëllëm qëtë me metin, po atë kështë bisedone, e kam ditë, se kam për cilë edhe për në shkollë këtë mabet, edhe bëllëm djetë u kalu me Feridin të atë Mitrovic, i thash me Ferid, se e veta unë omeri ku është objektit e me ta kiversoj. Po pak më përparë, unë, pa një ove ku kështë Kosovë, në Skenderaj të martën, po më kaluj se në poshtë. Edhe ke pak djerë të kalu e pa, mirë, edhe në poshtë, në objekt në edhe u gëzohë, alhamdulillah. Edhe mu, unë, pa në unë jam i shkubit, nuk fitje ku që pesë e shkolla, mi për më intereson që gjdo stadion mi i zhvillimit asoj. Pse, se unë e mendoj se, kur fitojnë musliman të këtuit, kum fitojnë edhe unë, ma automatize. Edhe solidarizona me gjithë prajë. Edhe bëllim e bisedu me një temë që po, unë për e thekë se ndoshta kemi edhe divergjenza do të qeshë të cakume me ata. A me ata, unë i thash, sa shkohë sot me bo me ata këto më abete. Për më vetit, na kemi një pikë për bashkët, nevoja për shkollë. Nevoja ku unë e kam e që fëmijën temë, a i kam ardhë për shkollës me bismillah, me alhamdulillah, me selamu alaikum. Edhe tjera të mamë i ka. Për rastit e tjera, kur t'i vireni, i debatojmë edhe i bisedojmë, së është problem. Se na çka është dallimi mes neve dhe gjemë, na nuk jemi konformista maksimalisht. Na jemi njerëz të logjikshëm. Për momentin, unë kam një dhimbje. Kam një plak. Unë s'tash këshiri dhe mund t'ash elementet sekundarë. Unë këshiri dhimin e partë jatë plakën të shëri. Po mase ne, kur ta këshiri plakën e madhe, unë mirë në dhe me smundjet të vugle që i ka njerë ju. Nuk e lëmë na ato smundjet, jo, na kemi mbuluhe. Se për shumë që është e konformizmi që ka nere si metodologi dhe mund e imponojnë i këvanë përgjësia. A e thot, na plagën e kina të madhe, po ti plagën e kina të madhe, na themi dhe akordohemi se kjo është prioritet. Ama ku ta kalim rrezikun e prioritetit, kësë dhe më thonë që smundjet cira dhe milon, pa shëru. Po, sa ajo, po jo, po, pa i bon infektohet veshka dhe infektohet e pja se pas e vdes, a i plagën është i shëru, ama vdes mi veshkës. E kjo është e dalimi mes neshe dhe atyme që na përshënë për momentin, jemi të logikshëm se kemi prioritet këtë plak. Ama kjo astesis dhe më thonë që na tjera gjëra s'kena mi bisedu në kulturën e rëndë, kena mi bisedu. Edhe kjo e man gjallë u metin. Për ndryshë dhe më thonë, na deformohme dhe devjem që sta me mendja. Ama është edhe unë e mendoj që një projekt nëse arrihet, për projekteve të mdoja, edhe në afatgjatë që na kjo kemi një problem si të rësik. Shpesher na zhytemi në momentin e zhvillimit gjërave. Edhe aty mbetemi. Nuk dali me i mendu gjërat pak ma afat gjatë. Shush kam, se tash na ma nuk kemi pidje, na kemi një përvoj, kemi një bagaj, ka 15 vjetë përvoj. Se na tash, qysh mund është ne me krymë një vizion për talmen? Analizet kalumen. Qysh ka evolu jeta jote? Si gjemat, si individ. E tash ti, në basta se mund është me pas një paramendim, se si ka mësi me ndodhe almen. Ndë është ashtë 100% qështu, ama s'paku nuk kemi gabu shumë, nëse gabu. Problemi se në zhytim në momentin aktual, edhe gjithë më abet jonë shpesh silët në katel, dalin bëjse të kvalifikim për të armen. Edhe bërë dhe shpesh edhe në vazive, punon sot, mësut dërëzo, të arme kanë më ardhë rezultatet. Edhe mirë po problemi është se kemi qeni i gatshëm për qëtë njerës që kanë më të ardhë. Qysh kemi absorbuat të njerës, qysh kemi menagjuat të njerës, si kemi orientu pas e nëjësër të njerës. Se kanë më ardhë me lip, qaj fenomen i ka ndodhë Prishtinës, unë bëgëm po vazhme shpeshere. Se në Prishtinë ka me qindra dhe mija djem tri fetar, nuk ka kokë që dimi menagjur ata. Së po kështë kjo përshqipi e me mund me qenë gabim unë, po ju mund me korrigju nëse e kam sakë dhe përse kam sakë. Pse se dhe më ndodhë gjallartë, që kanë qenat dhe kanë ardhë aty, dhe më janë marrë me një grumull të problemeve dvogla, a kanë injëru edhe më një fost madhe që ka qenë nuk ka ardhë. Se u po sa, pisa ba u po sa ati, se unë zdi Prishtinë është filloj me qenë një fabrike udhëzimit, elhamdulillah. Mirë, kush ishte që me ke planifikim për atë fonë? Unë edhe që di vlohë që e përmina shkollë, në dy kolege këmë përmina. Ja bërë një shëqarë studentore aktive, ja bërë një shkollë. Unë, këmë thonë, Prishtinë nuk shabë projekt matë misë e njënë për tjua aktive. Projekt me vizion a fatë gjatë, më thonë, me ardhëmëri. Përkët që ka me ndonë Prishtinë, si pas shikimeve të mija që janë
personale mund me kanë më smikon sakta, edhe kam qef më smikon sakta. Ka me ndonë një fenomen që gjemati i Prishtines as një hosë ka me ngu. Ka me fillu me bo një politik dretën, pse do shtarët nga bume, mi për marë të timi se s'ka poshku që kemë nga këtë forcë. Edhe me dy protesta dhe më e fundit, edhe Gjamis, edhe Qamis, dhe se ka një problem real, i cili nuk zgjidhet me akutizm, këtu është ma vetë për neve ajëllat, pak ma shumë se për gjematin, i cili nuk zgjidhet me një, në më dhe mirë, ma të shpet, nesër keme deshte me pas me vetë atë gjemat, më këmë falë. Une jam i zatë. Ma njës nuk i kemi qita adekuat, se dhe për njëtë që më nëzgjojnë që për shumë s'ka. Për s'ka iq? Pas më nëshmi si të njëzë adekuat, të më dhe për shumice në vasta, dhe më thonë të të thujnë akustimisht të Hoxhëllar ka qenë politika e diferencimit. Në mëndë që është shumë problematikë. Jo, e së gëzëm e gëzëtu të hoxha, jo pa se muslimon i thjesht, gëzëm, diferencimi. Që ne jemi për një thjesht, dhe mi largohat. Po, e të është dhe me thonë, se nuk më ndërë sigurone, po, një këndërmej. Po, po. Ta një qka të ndohë? Logika e bushit. Ta një qka të ndohë, për shumë? Kjena rast, dhe me thonë që, me tonë në gjullarë dhe Prishtine si vje i mirë, me tonë në shumë. Mirë po qka? Dhe me thonë, të marë në distanë. Pse nuk të pranon që edhe ti mund shme me ndumbre, se edhe ti e njëra, këtëtoj. Ska pranon dhe më thonë që ato që pritëse, hoxha i din kërejt të petarëse, po diçka për jetën, dina nga diçka. Tani kjo është problem që aty s'mund, s'do më pranu. Masarej, nëse unë ty të kom të afer, edhe ti e kemi iniciativë, atër unë ty të përkërojë. Mirë po, nëse ti, po të shonja 5 herë ma shumë një hojës tjetër, atër unë, e, masarej, kërë pas kësi rastë në vitin 2004, kërë është dashë në vënë një projekt shumë i malë, ku hoxhëllarë kanë qenë pengesa kërësore. Edhe më sanej ka dorë zote e kërën hajrë, ose në së bërë. Po, ta është më sëmë bërë zonë se ju kemi në vëshë apërë monja, është këtu të tjetë dimit që më zafirë për në zonë. Na së punë me e në ahirë. Po, jo, po, dhe s'ka dhe. Na po punë për në fenomenet imi të analizohë. Tamo, vetëm për fenomenet. Edhe pra që akune përmina Prishtine konkrete se a më bashkë që ati ka, dhe më thonë, ma pak investime, dhe më thonë, që a kërkohet shumë, dhe më thonë, për tjë. Nërmajsh, ajo është, një, është problem i joni zhvillimi tonë si të rësi, se ndoshtë të nave halos kemi nëzirë njëzë që mund një para po gjonat, ka nërmajsh ndryshim të gjeneratave dhe ka tentativa të restartimit punës, dhe më përgjallarve më të ri, që e dëmton zhvillimin e punës përgjithësisht, nëse mos ka fillu karavani, atësh ndihmoje, korrigjoje, domethënë gdhende ama çat se po smuj me thonë se s'ka gabime, din, se konkret okay këtë von, pse njerëz çdo njeri çka të bëjë ka mangësi te vet, ama ti çat gdhende, çat korrigjoje, alëzon. Çat shtyje përpara, vazhdo, din, zgjë restartim, a kemi na domon xhamatin ton përgjithësi edhe në Kosovë edhe Maqedoni dhe Shqipëri kemi tre restartime kemi. Që ato tre tash edhe pak kanë mbuluar gjashtë, din. Edhe ka më qenë dëmshme, edhe ç'është dëmshme. Kush mund të ndodhë shitalizëm? Ajo pjesa është idealizme? Po, që ato jemi në avë, që ato jemi në avë. Ne në platë i shkupit, ka ta në këta komisja 3-4 vjetë, edhe shqiptarë në mështimën për gjapshtimë, për shka. Kështë që nuk e dikë është, do është ajë problemi që ne nuk i kuptojnë asane që e në proces. Po, ne po dhona në fillu procesi filmeje, edhe kjo është faktëci. Kjo është dashë dhe me thonë me u kuptu, nëse është një projekt, shfarë do të që tjetë. Në tëra aspektet e jetës do të me ditë që vetë jena pjesë të procesit, po jo dhe udhëhesë të procesit. Këto s'pe kuptojnë apo jena si shqiptarë, në bajra kërë që... Unë e kam një konstatim për jetës me gjemat gjatë, do më nështë si shqiptarë kemi i natin edhe i dhimin e shpetë që të disenë shumë për në dëmëtrejnë. Shumë shpetë i dhënomi edhe mëse mojmë i natë në të dhënim, edhe shumë ka dalë përbime, dhe. E më përvejtë si pas për përvejtë që dyse në kam vrejtë, a këtë janë të mëmë geni shqiptarit, i dhënëmi shpet edhe mojmë i natë, mësene. E të përna dëmdoj shumë, pas edhe ndavet, se shpesher dhe më dhëmë, të zonë, për qëti më abejtit, ka më të dikush mu i dhëmë, prek, ndodhi mu prom, ndodhi, më i përbrejnë punë mjeka, sa, dhe, mu i dhëmë njeri, a u se bada me qëllim dhe të i që, dhe. Me përmeni, a për të dalë, mëse me përmeni, dhe, që i dhe nga paruj ta. Për s'kesh të foli për atë në, dhe, dhe. Në këtë botën e kemë pasë me familën tonë. Po.
edhe se do i vot të ashtu grumë, thon, i pengum edhe numën e një tjetër. E qafjet e ka një për stila mësele, ke po i marrën për këndve, ka dy janë, i qesën jashtë, me qatërë, me sana, jashtë amirës. Unë e vetë këmë prejtu këta, se mësu vetëm këtë bota e ka që fatë. Si më atë i Për e se si, balafon që shumë me kundështim, se kundështimi, këtë balafon është me njëzit huj, ato së mëndon si tjari. Më njerë të thonë statu në vojë ndryshe, më ndoj. Edhe njerë, si dhe me atë të tharton, edhe njerë të tharton, edhe njerë për të mësohësh, më se njëtin, jo po, të zgjë të tharpo, jo pas ka mësit një kush me mëndon ndryshe, edhe më s'më po kurzo kja me të jetin. Po, a dhe këtë mësohësht e me rrath ngusht, në më ketë prazasisht një njësaj me mëndu, edhe një sartu me shumë e thamë këtë këtë. Mje se rritë e prastatë, se ka vështë ideale. Po, së ke shpia kush më smja përishë. Ata kush është njësë në bërë shumë. Si më zale njetë jashtë, po dhe... Po, në e tonë me lërë që shtotaja, po. Ka në vështë dhe mirë është pa shumë. Në hamë dhe la, do dhëtë, apëshef, kemi evolim pozitiv për gjësi, dhe. Si i kemi në gjonat për në vëtë 15 vjetë, si i me në vëzëtë. Që është në gjumë sonte dhe më banë që të jamia Selami ka thonë e një mërë që të bajak, edhe recë. Edhe ata për kanë marat atë që është e, më kanë pasë dëshime dhe në që konë gjende ka se këtë kodë jetë. Sot në në kire në gjende për hoqës kur gjumë e banë. Nëse së në konë dhe në në bëdi, në që jamë në janë gjërë lakë, mëse për hoqë vila në gjio se ja këthe, në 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 Po në nëse puna, po, po. E kun që fa në gjende, nësi gjema burk në vini ka po në hoqës. Kina një pak kovidimi dhe Allah, kina një pak. Po kanë edhe jepi hoqës këna, për një gjithë se marim, se hoqës për hoqës se marim, a dhe për një është pula, po. Na, këto normalisht, do të respektu që përse lidet ma të gjeni në Shqipëtë, mes mund të kja alkit eksistente. Dhe mund, edhe kjo qeshtë është pak shumë ndishme për ne Shqiptarë. Na nuk kemi qef me respektu kja alkit. Edhe kjo neve na kushton vazhdimisht. Edhe njëtë ka të bënë me përvojën e jetës, ka të bënë edhe ma që tha na imi këse. Kur të mësoshti, se në ka ndonë neve njëtë, do më thonë projekte të ndryshme, dikun kemi dështu, dikun kemi pas sukses. Edhe pjasaj normalisht është e urtë edhe menqër që na të marim edhe që ti marim simet. Për jetës tonë, do më thonë, e kemi mësu që pa cjetër më respektu hierarkia të pëlqen apo të pëlqen. Pse? Sepse ti nëse e respektuar hierarkin, e ke respektu sistemin, që sot është tash një gabim në atë vend. Edhe po shtatë ta përkthejnë gjunjë. Për shembull, na shpesh kemi konflikt me Bashkinë Islame. Edhe unë kam qenë pjatë me që ndoshta e kum promovuar ndonjëherë, po tash s'u do me shpresu vetën teme. Mirë po, që ke formë e bashkëveprimit në Bashkinë Islame, ka me kriju nëse se to atë kur ne vikut vetë kryetari i Bashkinë Islame në Joni, ka me çu tjerë mund jose të ikë na. Edhe çike me botën. Ka më thonë, po ty e nisi që shtu, se ti se do temin, Dje, edhe unë se du tonë nësot. A më thona, jo, na jemi për sistem. Kemi vërejtje në funksionimin e sistemit, po jemi për sistem. Do të respektojmë këtë sistem, po do të mundohemi me masat të ju, me brenda sistemit, me përmisu. A dhe kërë vire joti, kërë kërë shka mësi me thonë pëse, se të brenda sistemit këmë në. E bërë gëtoj pëse, po, to ka, që më dozë besniki, dy qështja, po. Qështja po është, shka unë mendoj, jo, gjallarë të parët nuk, si kur sot që thot, kënë gjenem, më gjenem, më thjesht po polin, jo si një konë për atyne. Po, nuk i një konë që e kire qunë gjenem dhe gjenem. Këtë onë që kërë dhe datë, nuk është mirë, du të përmesu të dini. Që kërë konë kundështime juve, që e kire qunë në pasi i sahme, apa. Se në fond të apet ka arë puna mi, apa. Dhe këtë darë në ndryshu, bidit e tyne. E dyta, sa po thot, besnik mingu, ta shvjen të ju. Duhet me qenë njësë, se të pejgamberi sa sam ka pas sa çka kanë pas pejgamberi sa urtësia tina, edukata tina, morale tina ka qenë për kryq. Si për njerëz që ekziston. Edhe hoxha, çfarë është çati? Po thon çati në vet pejgamberi sa sam. Po çata shka folja 50% që mi veprum është në jetë, atë na mendojmë se praktik është shumë interesant se çaj është në jetë. Ktu ekziston të uzonuar për shemb ka herë nuk është në jetë. Po, ama unë... Gjo, ama ndë e ne fillojmë me pas dëshim, ata. Mirë, po besnik e ka me vend se pa marë, gjatë në të tajtë ishe marë, se tajtë kërëtërët me shi islamë, kërë respektojmë, ato maksit që i ka. Po ti e kryon, e dukon vetën në respekt sistemi. Për qaj hoxët, imam i gjami istonë ku ti falësh. E ka mangësim, për shumë, e jep një porosi dhe nuk e bëmë. Për shemë, ta marë problemin ma të përfolën në mesin gjematit, hoxët nuk vend saba, gjami. Ma beti ma i përfolën, dhe më thonë.
Edhe kjo është e vërtetë. A zonë përshemë se hoxha mungon shpesh sabah. Mirë për ti nuk duhet me të pengues për me dojnë sabah, se ti fiton se vapin. Nonën tjetër, si i qasë është mangësis të hoxha që dhe sabah. Ti shka bon, ti kur dash pijamia, tu qepër, bati java, apëse në hoxha, mas për dojnë sabah. Ku me ka e fol me atë shokon ta që ka dojnë sabah. A ti nuk të tek me harët, për shemë, me thinë telefon hoxha, mi thonë, selam alikum hoxha, fa ki sabah, apo del. Ai njerëz kanë dorë, ta them se për shembull dembelia për tezën, ama dytën herë, tretën herë, katërtën herë. Ose më shumë. Kanë dorë. Unë do të rrojë një shembull temi konkretisht. Në shkop para 2 vjetëve u bë mohabet që kjo dogjëllar dalin sa më dalin sa pa. Tash unë vrenë keni me vend. Edhe unë e di se kush dele kush nuk dele. Tash unë që tash kena menimu veten tonë edhe juve me dorë sa pa. Bëjmë des shtunë në dillën mas sabahit. Edhe që ka ndodhi? Ndodhi se që ato që i forqin e dollarës dollin sa ba, ato vetë s'po dollin përsh. Ato që s'po dollin. Edhe në hamdullë Allah ti thash, unë e fitova për nasjati tuj, ama ju se pas ki pas për një me. Unë e fitova, që unë po dal. Ama të kuptoha në lisen se ti s'ki pas për një me, se me pas për një me ti kështë vazhdu me mu. Edhe kush e ka për një me ka vazhdu, alhamdulillah. Edhe tash, qka du të me përna duhet me korrigju situatën, përmisu, mirë po duke respektu i harkin. Se sot unë jam imam, me mangësit e mija. Por nëse ti më respektojnë mua, me qëto mangësit që i kam, edhe më këshilon normalisht, më bo ma i mirë, nesër kam e në ardhë imam një ma i mirë, edhe na kina me respektu e vasi. Se i na mësu me respektu, ke kemi të po. Qa të shumë e përte për më shumë në bërshë islamë për në kuptu. Se në sotë kemi respektu, ketë kretarë bërshë islamë që kemi. Kër në verë e se ma i miri, edhe ma mi kena me respektu. Ama nëse mësovi në me rebelim, kam frikë që kër në verë edhe një, në më thonë, kushtimisht me thonë, me la që kena më thonë, ja për zbëjka s'ke. Kena mund të edhe dhimi gjithë mangësi. Se njërë pa mangësi nuk ka. Pra atë suneti shka thotë, respektoj kretarin, edhe nëse është i keq. Pse se në islam, domthonë, një hierarki e prishur, e kalbun, me mangësi, me padrejtësi, është më mirë se një anarki. Kjo është parim. Se anarkia veç prish nuk ndreq, a hierarkia me mangësitë e veta, sot është e keqe, ndreq. Edhe këtu vjen mohabeti besnikit, domthonë, hin funksion, se na, që ato që i kemi, të mirët që, duhet të ndëgjojmë kur neve na japin obligimet e tyre konkrete në organizimin e jetës fetare. Se na, në imi e patëmi, se na normalisht edhe stazik në e posë matë butë, kemi shku të gjemoni konë, si komandant me folë me gjemoni, imi mundu vesh me potar vetë, se se o konë fillim, o konë shumë fështirët, dy veta mi mdhe dhe konë qarë. Edhe s'kemi posë në asë qasja, asë dëshirë, asë tentativë me usilë si komandant dhe me ushti. Bone, edhe se bone dënim. Edhe bërim na tash si o gjallarë, kërë e besedojmë, pëse na ndodhin do probleme dështime në punë, njëra për përgjigjeve që ja kemi dhonë vetës është se na ala asken se kemi dënu për gabimet e veta. Nuk këtë rafshë, pita hoxhëllarët me fillu dhete, ma i poshti. Hala, dikush për neve së është dënua për një gabim që ka dështim të vetën që ka bu. Hala, së për dënë kërkush. Edhe mund, normalisht kjo është pjesë e organizimit, se dëshkimi ju e dini gjithë, e dini se çdo organizëm do të pas masën e ndëshkimit. Si mos ka atë kalbët organizmi. Mi po na s'kena po, se na halojmi kon fazën e vesh me dvere kush dvere s'ka gojnë, u thet. Edhe pjo gjallor, edhe pjo gjemot. Mirë po në përsëri mendoj se ajo që ti e the është e vërtetë se pa marë pas i saj i bindun të mirësin e ti, unë jam gjemot i qitë i vendit, që ka të ka moqë? Pra të qak une si hoqë pak ma i vjetër, vazhdimisht mundona me instalu që këtë regullë. Për problemet lokale, aktore, vetë një ozëllar të ju, ma mire keni. Ndështë unë i di ma mirë saj. Ndështë unë i di ma mirë saj, ama unë s'muj me të një mutë, i me të azjetë ku të gjëja problemet. Unë, sot jam edhe, Allah dhe ku ka marë, mas një vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë. Më e mojën të ndështë e ojështë, më i risë unë, ndështë e ka përvoj më pak se unë, ndështë e dinë më pak se unë. Ama me te kime handër, kime pi, me te kime bu luftën, s'kime bu me mu. Ande më ju me te. Vakëm thonë edhe në Tiranë, Shqipëni, vakëm thonë edhe në Evropë, për probleme lokale, më stafitin njëve. Kur, a barë me fonë akshamën dhe si më bashkë, të fonë, ja si janë dhejtë, akshamën është dhejtë është, dhe më dhejtë e gjysën përshën në Evropë. E dhe në mashtë njëri të tenë kadrën punë, vetë janë gjithë atë e kjujt, atë e dinë më mirë, atë e që ka me dhonë në këtëfa? Unë me dhonë, po ose jo, për shkartë të që të mune, mu i me gabu. E këtë piku e këmë sunë, se këmë sunë apë libe këtë mesire, asë për gjithë atë se këmë sunë këtë mesire, e këmë sunë për jetës. Se unë si hoqë, për të kallë, se ka mësi para dhe, këtë për shumë mirë paspazin një hoqës, problemet e qytetit vetë. Edhe me shku edhe mi bati problema i nesë, se vetë e edhe e kolegje, motin edhe shkove. A mund të është e këmë kuptu se ka njëherë, na unë, ku ka i majtë edhe e televizion, për një të është, majhë një me imame. Mirë, keshë,
me atë kime posë problem. Nëse zoti ndodh një vdekje, ndodh një dasëm, ndodh një problem, atë dhe thiti, se më thiru. Pra atë marjo t'i mojën të anë, alhamdulillah, na kemi arritë që me posë të dhe tehri sunetit. Ta shpëtanë përsi, ato me lagjes janë, asë ma diturit nuk janë, ama që ato janë alhamdulillah khajrë po. Kërë mësu është me respektu ketë, Allah ka me të asjel të kanë, kërë mësu është me respektu ketë, edhe aje që ka me të ardhë ma i miri, si me respektu. Se edukimi dhe shpëbot i ka mëndonë, kërë më veti sistemi, në start për prish sistemi. Edhe normal, këtë të korrigjime kanë arë si evolime pozitive të onët, edhe do të zbohet bërë një lajtara, ka e mira, ka me shku, a dinë se... Si do mësë përshem me pas një vojgjë, si janë Dramona, Marruit, dhe më vonë me shku me nëzirë kërë efekte. Më kësha dhonë përshem me s'me ljotë trunë, që po duhti përshem të konkret dhe shte namazi? Tjetë kemi falë, sa 20-20. Na kemi qefë, e disi pesnik, na kemi qefë si më s'me konë bërë që ato, më s'me konë si ato te i qeve bërë, a dinë? Ja kuptona, edhe unë e mendoj se du të me posë respekt, a unë e mendoj se me ven është më rejtë a e fratë ti më zëmë pësi pun kërë në kare, kërë i përshdire zma i më dhe në delazit pëshkiz më shokën qakohë pa më të vash të shmëdja në pëshkiz në qakohë vetë këshilë, vetë atë e është përbajme së sinu na kemi evolu në përgjësi dhe mund gjë aspekt edhe këtë aspekt normal shka mundësi me posë mangësi mirë po do të shkon në zhvillin me si përse une shpesh une për gjithashtu për analizave njët shpeshe divergjensa nuk është në parim është në qasje që mund na këtimi të pajtimi se hoqë du të më respektu kur vetë një problem që ndodhë konkretisht për shumë zimi që shumë qasë probleme e aty na mungon urtësia dhe më dhe se si me te kalu për shembull. Së është mësi kështë e më problemin, a hoxha gjemati këtë rasete. Që ose e dy parve dhe që më kon, e aparimi është i përbashkët. E përkër që ka nevoj më kon ma të qetë, ma të mërdarshëm, mos me nëzitu, me analizu pak ma thellë gjonat, me të tu me kapërci vetën, gjematin, gjamin, pak gjakovën me analizu, edhe. Edhe këtë janë zishtë të gjonat e thut, sirenat e cërik, këthesh, mbra, pa. E, këtër, besena, e, po abidhina sa mirë jemi, elhamdulillah, po mundohem e prishë e rapëkën tonë, për gjithë dhe më thonë tim, edhe atëherë fillon gjithashtu me instalu një vlerë të mirë. Po që s'ka po, se me po që ka po në e përkësha vole dhe më mirë në dhe. Jo po në s'po vole asë për Abdurrahmanin, asë për Bekirin, vëllaj, se une, dhe më na imi njithimi me zveti të më thonë gjatë kohë që s'ka nevoj, asë njani, na imi të tentu me kriju respekt për parim. Se që ajo është une sot jam nesër që Zotin arrujt, vdesim nesër në. Vjen diku shqetet, se njeri zakonisht për shembull kur lidhet me dikan atë që ka pas takimin e parë se në harën, doshtë e pa doshtë. Si thot ajo fjala në punën e romantikës, dashuria për dashurin e parë, dhe në vetë harohet. Edhe na si xhemotë dhe si xhallor, mbetet respekti, autoriteti i hoxhës sport, me të ardhmë më i ditur, më i miri ti përsërit unë, vallë me çatë komunist, smuj me ndruhën. Se ki përjetu momente të vështira, dash ato janë punë emocionale që ndikojnë patjetër ndërsimin tan. Mirë po, na të më instalu parimin. Unë sot jam nesër vdes. A që ka marë, parimi ku ta është s'ka lidhe kush është, apë. Se na imi këtë dirë njëzim e shpetë, ka ta është avon nga ka avon jetë, imbo. Për ke mujtë me vdekë, apë. E ta është, ku t'i stalojtë parimi, ti ki letë, veç se e ki në shina. Duhë një vagon për shinave, vjen tjetëri, është, ecë, edhe s'ki problem t'i pasaj, në përqenim i të folë, asë për kam personalisim i të folë. Dhe në rujtë me konë qaqë, tolë të moqë me folë për t'i kam personalisht. Asë për me ngritë, asë për me shabë, vaj, ja. Edhe unë shpesh në jitë, edhe të më dolazin tri, thirem për me mbojnë një tribun me një hoqë, që kemi do probleme metodologike, jo probleme personale. Thash, ove une me gjithë qemë, unë për të kuptoj shumë mirë ti. Që ti përdojn me të regu një unitet në publik, a më kjo unitet nuk është i vërtet, është i rajnëshë. Mase me këtë unitet që ti përdojnë me botë, kemë edhe një ndamje, se thash, one kam gjemat, a i ka gjemat. A gjemat i ka me mu, se vep dalimeve që kam me te. Edhe a gjemat i ka shku me te, se vep dalimeve që kam me mu. Dhe kërë përbën ti mu bashkë edhe pa u shqaruna, që përbën një gjemat të retës. Ti s'ke me njëmu bashkimi, ke me njëmu përqamin. Ke me njëmu përqamin. A maj se kuptën e gjemat i risë, është maj risë e une. Edhe tash unë i thamë, unë valla i bila, s'kam kur qo personesh me personet. Nese, nëse na gjem pi për bashkë në mendime, unë e shkoj të aj, s'kës aj marë të une. Më këto dalime janë përshkak që kësaj davetit dhe përshkak gjemotit, për meru gjemotit. Me pas frik, se ka me pas që si pasojat këshia që ka ndodh, kur se shmi ndodh?
E tash ti po do me bën një punë mirë, kuptoj shumë mirë. Edhe domodin e përtoj ama, ka me pas pasojë çia ti spejtat, ti spanalizonat. Ama se mendon njeriu, e tash këto që kanë problem, nuk kanë personal probleme. Janë do parime që nëse na mundomi me respekt, kemë me gjet. Përse i kemë me kthi domodin atë shtratin atë lumit të madh të Islamit. Nëse nuk jemi gjithë përbashkët ti po djo me zor, e shtyr pa të pi pishtrotit. Nuk shëpun me zor. Lenin natyrshëm në zhvillon edhe normal sakt. Natyrshëm edhe sakt. Se mund të natyrshëm më jo sakt, apo nuk bën dobi atë. Allah është problem, vazhë, një se të qatë, këj më abet ke shumë edhe ma i rëndësishëm se këtë e që u tha, se si duket kemi nevoj në shumë aktivitit e publik, kemi bërë aktivit paralel, pak mat, me një numër matë kufizumë të lezërve, se kemi probleme reale që në ndodhin anë rral shifemi. E kemi nevoj të më dhe pas në projekte tona, të më si parim me bërë gjithë projekt publik me pas në marginat të sojnë një projekt, në më dhënë intern. Që na që mund të kuptojmë maletë dhe mund të korrigjohemi maletë dhe të kritikohemi maletë, mund të vu për me e korrigjohet vetën tonë për mes sa ma mirë, inshallah, tala, se pa dyshim dhe më thonë, isha në Skenderaj dhe këtë për atërkuj, një vla, për më thotë, isha më një vend, thotë, e nuk më bënë në sajgija të atë venit sa u deshtë. Dhe shire jeta, dhe më thonë, mësimit janë dy, janë mësimit e fesë dhe mësimit e jetës. Mësimit e fesë, shkonë në universitet fesë edhe imësat. A mësionisit i fesë, stjeve dhe mësimit e jetës. Për pa pasët e një hoqë plakë që ka jetu, pak ma shumë se ti, edhe për atë ka ne ndodhë, për shumë dikush për neve shkonë me mësun e sen, a me mësun fesë, po se mësun jetën. Edhe jeti mangu të vërë. Na, pak që kena bërë përvoj ma shumë, kena mësu të diqara nga jetë. Kështu që mujmi me ndimu të gjithë njëri tjetër, se cilin nga kondjeve nga përvojeve, që përveç mësime dhe fesë, mija bashkëllit dhe mësime të jetës, edhe mu bo ma të mirë. Dhe. Po përse da ishtë dashë më kombinu që kjo pjesë e jetës në tani, me pjesë në jashtë. Si ishtë dashë me ta në përshau, sa i përket hierarkisë edhe tërbijes në mundë një pasë shumë shandëm të mirë Turqit, s'po folën? Sigurisht, sigurisht, shumë. Turqit të kanë tërbije? Po, po, po. Kur, unë e këmë po dhe nëse në Prishtin ka firma cilat kanë, kryesisht stafin e kanë Turqinit Turqis edhe ato që jënë të Kosovës. Edhe kur shkanë të ata, knaqesh. Ku i ka ra me shku në Turqi, mund ka ra shumë në dospitali me shku për do të qeshtë të tjera, edhe njënë të hoqë, atyre në esë. Pse e ka një titull që aje respektuan, edhe në krypura, të na, që të probleme që aty për vendit dhe më nëmdu, këtë në të firma private, të na, shqiptare dhe bella, vlas, dhe pagu me parë dhe bella, dhe më nëmdu, së një më ratë mundë. Së që ishtë dashtë me dalë një kabiru që pjesë, më nëmdu. Ti e din, për shumë të avi ishe mundin tanë, për shumë të këfizi milioner, unë, po, të këfizi milioner është punë projekt në ndërgjallë dhe komercial. Ama unë për veti, ti e di se arë kumë vetë, qysh, tek, pëse, punë ka interesu mu, se është një dere ma dhe hajrit, edhe. Nuk më së më sonalizit si aspekt komercial, që më të zonë, a më të zonë se në e para punët fetare, a janë evitu, për shumë se në evitu. E dyta, po është një dere ma dhe da vetit, edhe. Se ti me dojtë, ama ku është problem, edhe këtu kemi problem. As një musliman, i njohë, shëgjajnë të ke pëse shkënë të në këfjezit, e? Për në është pyte me vend, pëse në shkënë në gjallarë? Se në kemi dhjenë në ciklopedike, dysa të ashe, që dira të bënë me danë davetit, ama. Unë me ndaj se zbëve shkënë. Së përshasë për veti, ama, një musliman. Një musliman. Një musliman të shkënë. Që anë i gjëndezët, që tema e qenë analizës, s'ka rridi. Ama një musliman me shku me mjekë, për shembull, na kemi studenta shkëtyqëm. Ama me dalë ati për shembull, edhe ku të mëjën fund për shembull, ku t'i fitoj ata, sa këtë dhe më thonë? 25.000. Ku të tre, ka e farëndon Allahon, edhe ku i qënë parët, për një qënë mija, për një shkollë, për një sen. Të mërë që rështi e rëkia, pjallë, unë e që dit në alam e njerëzë. Po e kemo që dit Allah. Po e kemo që dit Allah. Nuk e do të thonë për këtë Bekir, Remzi, Abdama, kamerë të eki, kasarës, 20 vjetë më e isa, jetë në amën e ti. E gruja vetë të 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 të
Ama ma vedi, ma vedi, po tu ai ka rom me ti çka vëlla. Ka drejt me ti. Ja po ti Ose ditë fshira, ditë e para s'haron, edhe pse ka pas fshirësi, edhe pse ka pas fshirësi.